Ministri janë shtumi Rumanis, nga Shkupi njoftoj se nuk do të ambështes ndarjen e Macedonisë së Veriut nga Shqipëria në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Si pas Bëja Rusmanit, vendimi për ndarje është në dorën e vendeve antare, por si pas ti, kjo nuk është asa dhe në interesin afagjat të Shqipërisë. Ministri Arsimit Jeton Shaqiri ju bëri thirrje mësimdhënësve që të ndërpresin grevën dhe nga e hëna nxënësit të kthehen në shkolla. Do të ketë rritje të pagave, tha ministri, duke mos saktësuar se kur do të ndodhë kjo. I dërguari amerikan për rajonin Gabriel Escobar ka përsëritur kërkesën për Bruxelin që të shpejtoj procesin e integrimit. Escobar i shqetësuar nga ndikimet ruse dhe kineze, vlerëson dhe Turqia. Një zyrtar i zyrës e presidentit Ukrainës, Volodymyr Zelensky, ka theksuar nevojën e furnizimit me më shumë armë nga Perëndimi për të mbrojtur nga sulmet ruse. Prej disa ditësh, Mariupoli është i rrethuar dhe kontrollohet nga forcat ruse, por qytetet të tjera mbeten në kontrollin e Ukrainës. Të nderuar shikues, përshëndetje. Nisim këtë edicionin e lajmeve. Rumania nuk mbështet ndarjen e Shkupit dhe Tiranës në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Ministri i Jashtëm Bojar Rosmani thotë se vendimi është në duart e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por ndarja nuk është në interesin afatgjatë të Shqipërisë. Shefi i diplomacisë rumune Bogdan Aurescu nga Shkupi njoftoi se Rumania nuk do të mbështesë ndarjen e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ai bëri të ditur se vendi i tij mbështet fort antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian dhe në të njëjtën kohë po punohet ngushtë për çështje shumë komplekse. Also for the Republic of North Macedonia. Nuk ka bisedime për ndarjen e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria. Ne nuk e mbështesim këtë ndarje. Është e rëndësishme të gjendet një zgjidhje sa më shpejt që të jetë mundur për fillimin e negociatave me dy vendet së bashku. Nga ana tjetër, ministri i Jashtëm Bojar Rosmani theksoi se vendimi për ndarjen e Shkupit nga Tirana është në dorën e vendeve anëtare, por sipas tij, ndarja nuk është as edhe në interes afatgjatë të Shqipërisë. Zajedno së Albania i... Sigurisht që Shqipëria ka të drejtë të ngrejë zërin, të thotë se kemi plotësuar të gjitha kriteret, sepse un jam peng i dosjes së një vendi tjetër. Megjithatë, jam i vetëdijshëm se edhe Shqipëria ndan mendimin se në planin afatgjat nuk i përgjigjet dhe shumë vende antare besojnë se do të përketsoj dinamikën rajonale nëse kjo ndodh. Si pas Osmanit, deri më tani nuk kemi sinjal nga asnjë shtet antar që do të preferon të ndarjen e pakos. Të gjithë janë të interesuar që të përfundoj kjo punë për të dyja vendet, por jam i sigur se çështja do të bëhet aktuale nga qershori nëse nuk i nisim negociatat. Përndryshe, kryeministri shqiptar Edi Rama ka deklaruar vazhdimisht se do të kërkojë ndarjen e Shkupit nga Tirana në rrugën drejt Bashkimit Evropian, nëse Maqedonia e Veriut nuk e zgjidh çështjen me Bullgarinë deri në qershor. Kishim në linjë të drejtë për drejtë kolegën Teuta Buçi, e cila na njoftoi rreth grevës së punonjësve të arsimit, e në vazhdim do të ndjekim një histori të kolegës Arbana Qerimi rreth sakrificave të mësimdhënësve për të arritur në vendin e tyre të punës, pavarësisht se bëhet fjalë për zona të thella malore. Këtë rrugë kalon çdo ditë arsimtari Hajreddin Adili prej Tetove deri në fshatin Malor Vic, ka 13 kilometra. Të gjithë rrugën e argjon për naftë. Përgjatë 19 viteve sa edhe jep mësim në shkollën fillore Murat Baftjari, kushtet kanë mbetur të njëjta. Po, udhtojmë çdo ditë, rruga është pak e largët, mirë po detirohemi të udhtojmë. Sa kilometra? 13 kilometra. 30 km çdo ditë udhtoni, sa multiploni me rrogën e udhtimit? Thuaj se rrogën që marrim harxojmë naftë. Është pak e vështirë. Shkon. Aq është edhe rroga, sepse mendoj se s'ka arsimtar mësues që është pa kredit. Të gjithë janë me kredite për shkak të rrogave, dihet. Zhurma e nxënësve mungon shumë arsimtarit Hajreddin, pasi që nuk është mësuar të jetë së qetësi në shkollë. Për shkak të grevës, 4 ditë me radhë nuk vijojnë procesin mësimor nxënësit e fshatit Vic. Për momentin ndrim shkollave, sepse mund të çojmë një arrim udh rrugëve. A ju mungon shkolla? Po. Shpërngulja nga fshati ka bërë që të zvoglohet edhe numri i nxënësve në 120, kryesisht nxënësit për shkak të grevës i takuam rrugëve të fshatit. Në
nga Shkup ka shpërthyer një zjarr e në linjë të drejtë për drejtë kemi kolegun Furkan Saliu. Përshëndetje Furkan, cilat janë hollësit? Po përshëndetje, në ish fabrikën Treska, më në qendër të qytetit ka shpërthyer një zjarr i madh, videot janë shpërdarë në të gjitha rrjetet sociale, edhe më këtu për ta parë gjendjen faktike. Fatmirësisht zjarri dal po lokalizohet. Them fatmirësisht për shkak se kjo ndodh në mes të qendrës dhe për rreth ka shumë kompani që i kanë magazinat dhe dyqanët e tyre, por pas disa minutave, diku rreth një orë e gjysmë, me një numër të madh të zjarfikësve, zjarrin dal nga dal po lokalizohet. Nuk është era parë që po ndizet zjarri këtu në godinat e boshadisura të ish fabrikës Treska. Problemi është edhe gjithçka që ka në këto objekte që kanë mbetur është nga materiale që digjet let, madje edhe kulmët i kanë të drurit dhe mjafton një cigare e vogël që të ndizë zjarri. E hyrja këtu mund të hyjë kushdo, për shkak se është edhe në qendër të qytetit. Këtu e takuam edhe kryetarin e kësaj e komunës qendër, na dha disa informata paraprake, por nuk ka asgjë zyrtare. E mirë është se nuk ka të lënduar as qytetar, as zjarfikse, as policë që kanë asistuar, por sipas informatave të para zyrtare bëhet fjalë për faktori njerie ka shaktuar këtë zjarr, por do e presim se çfarë do të thonë institucionet. E kemi deklaratën e kryetarit të komunës qendër dhe propozoj që ta dëgjojmë. Teren, informiran ai protivpožarnikarnata jedinica. Beskreno sum im blagodaren za brzata i nevremena reakcija i za toa što ovo momentov go prava, dava sve od sebe za da se lokalizira i što pobrzo se izgasi samiot požar. Fatani se so samiot požar je fatani nekoliko hali koji što ovo momentov gorat. Дополнителни информации ќе ви дадеме во текот на денот. Значи, МВР излезена на терен, информирана и се противпожарните служби, повикана и брзата помош, за не дай Боже да немаме некои повредени, за брзо да се реагира. Во моментов, за среќа, немаме повредени. Kanë protestuar edhe punonësit e postave të Maqedonisë së Veriut, edhe ata kërkojnë rritje të pagave. Greva e përgjithshme në postën e Maqedonisë filloi, por bashme të filluan bisedimet intenzive mes sindikatave dhe bordit drejtues të postës, me çka u arrit një marrëveshje. Të punësuarit të marrin rritje lineare të pagave në shumën prej 3.000 denarëve që e kërkojnë. Por për një gjë të tillë, të presim mundësit financiare të postës, deri në formalizimin e marrëveshjes, greva e postierve vazhdon. Propozimi i tyre është rritje lineare të pagave, fillimisht tek pjesa e procesit teknologjik nga data 1 qershor, ndërsa në pajtueshmëri me mundësitë financiare të kompanisë për të punësuar i tjerë në administrata të ketë rritje nga 1 gushti. Me këtë sot pas marrëveshjes së ofertës zyrtare dhe do të ulemi bordet e sindikatave, do të përgatisim ofertë dhe nëse pranohet oferta nga bordi drejtues dhe nënshkruhet marrëveshja, atëherë greva do të ndërpritet. Deri atëherë greva po vazhdon. Një marrëveshje eventuale do të nënkuptonte rritje të pagave për 1700 postier e punonjës të sporteleve, ndërkohë që nga muaji i gusht rritje do të ketë për rreth 400 punonjësit në pjesën e administratës. Pa njësme akcionersko drushtov o državna sobstvenost? Ne jemi shoqëri akcionare në pronësi të shtetit që vetë fiton dhe koptohet si akcionar. Qeveria gjithmonë në disa komponente ndihmon. Kështu që nuk bëhet fjale vetëm për ndihmë për paga, por është lidhur me pagesën e energjisë elektrike dhe të ngjashme. Ajo që dua të bëj apel fillimisht është që kuvendi të sjellë ligjin për shërbime postare që është në procedurë kuvendore, me çka ndihmon në të gjithë procesin. Këtu kemi qëndrim të përbashkët. Dua të falemnderohem për dialog me të dy organizatat sindikaliste që ndihmua në këtë proces të cilin e zgjodhëm pa ndihmës por vetë brenda. Në kornizat të kompanisë. Makraduli faliminderon punonjësi që në pajtueshmëri me ligjin për shërbime postare plotësojnë detyrimet ku qytetarët mund të marrin dërgesat nga gjykatat dhe dërgesat e tjera të patjetërsueshme. Ai njoftoi se për ditën e sotme, pavarësisht se në grevë, të gjithë të punësuarit do të marrin më ditjen e tyre ditore.
Nga sot, qytetarët do të mund të blejnë vaj ushqimor vetëm me sasi të kufizuara. Vendimi i miratuar nga Ministria e Ekonomisë do të blejë deri më 31 maj. Nga sot, qytetarët do të mund të blejnë vaj ushqimi vetëm në sasi të kufizuara. Nuk do të ketë blerje të pakove, respektivisht të deponojnë rezervat të vajit. Vendimi i miratuar nga Ministria e Ekonomisë do të blejë deri më 31 maj. Arsyeja për këtë masë është kërkesën e rritje që ka shkaktuar zbrazjen e rafteve në për shitore. Për momentin, pra, është vetëm rekomandim, apo njoftim për tregtarët me pakicë, deri të martën do të shohim se si do të realizohet ky rekomandim nga ana e Ministrisë së Ekonomisë dhe Qeverisë. Nëse vrehet që nuk implementohet apo realizohet në përpikshmëri njoftimi dhe rekomandimi i Ministrisë së Ekonomisë, ditën e martë do të marrim edhe vendim konkret ku do të hyjnë në fuqi edhe sancionet të ndryshme të cilat parashifen me ligjin për tregti, por njëkohësisht edhe me ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Dhëmorot Depomaneja thot se qeveria është kontradiktore, duke thënë se ka vaj ushqimor, kurse nga ana tjetër kufizon blerjen. Ministri Ekonomis Bekteshi në një deklarat thot se në Macedoni ka sasi të mjaftueshme të vajit për ushqim, kurse nga ana tjetër me njoftim zyrtar kërkon që tregtarët ta kufizojnë shitjen. Qytetarët me të drejtë janë të shqetësuar për shkak se qeveria në vazhdimsi po krijon mosbesime. Sipas vendimit të ministrisë, nëse blerësit dëshirojnë të blejnë sasi më të mëdha të vajit për ushqim, tregtarët janë të detyruar që më njëherë ta njoftojnë inspektoratin shtetëror të tregut. LSDM-ja ka shfaqur dyshime për heshtjen e PMR-së do PMR-së për listën e zezë amerikane, ku figurojnë ish eksponent të lartë të kësaj partie. VMRO do PMR-ja thot se derisa gjysma vendit është në protest, socialdemokratët merren me lista. Socialdemokratët e quajnë të dyshim të heshtjen e VMRO do PMR-së lidhur me vendimin autoriteteve të SBA-s për vënjen në listën e zezë të ish liderit partiak dhe ish kryeministrit Nikola Gruevski dhe ish shefit të policisë sekrete Sasha Mialkov. Si pas LSDM-s, risi në këtë vendim është edhe firma e Gruevskit në Hungari. Novina e navedenata firma në Nikola Gruevski. Nëse pikërisht kjo firme Gruevski të është shkaku i heshtjes së Mickovskit, a kam patur një uri për këtë firmë Mickovski dhe VMRO dhe PMN-ja. Mickovski duhet të del në opinion për të treguar lidhjen e kësaj firme, për të cilën mediat publikuan se Selia gjendet në një vendbanim të vogël afër Budapestit. A thua edhe ai ka frikë se mund të gjendet në listën e zezë të SBA-ve dhe për këtë shkak me heshtje përpiqet ta mbrojë shefin e tij. Nga VMRO do PMN-ja me kundër përgjigje se, derisa gjysma e shtetit është në protest, LSDM-ja merret me një vendim autonom të Departamentit Amerikan të shtetit. Mësim dhënësit nuk kanë rritje të pagave për shkak se funksionarët e LSDM-s nuk do të kenë para për të vjedhur në tendere. Punonjësit e postave marrin paga nën minimalen, dëmtohen punëtorët, por në vend se të zgjidhin problemet e qytetarëve, LSDM-ja merret me lista. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vendosur ish kryeministrit Nikola Gruevski dhe kushërirën e tij Sasha Mialkov në listën e zezë të personave të cilët e minojnë demokracinë në Ballkanin Perëndimor përmes korrupsionit të përhapur. Në rastin e Nikola Gruevskit është sankcionuar edhe kompania që ai e ka hapur në Hungari në korrik të vitit të kaluar. Në Kosovë përkujtohet dita e të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit. Ishte shtatzën kur gjatë luftës u dhunua nga forcat paramilitare serbe, ku edhe humbi binjakët. Qytetarja nga Kosova tek pas 20 vitesh gjeti drejtësi pasi vitin e kaluar dhunuesi u dënua me 10 burgim. Feride Rushiti, drejtoreshe qendrës për rehabilitimin e viktimave të torturës, thot se vetëm ky rast ka gjetë dënim nga 20.000 raste të dhunimit që supozohet të kenë ndodhur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ndërsa të drejtën e statusit të të mbijetuarave të dhunës seksuale e kanë
marrë 1100 persona, pasi shumë prej tyre kanë hezituar të aplikojnë. Ka të bëj me integritetin e individit. Pastaj në Kosovë kanë bizotru jo vetëm Kosovë, po edhe vende tjera stigma paragjykimi shoqëror në raport me këtë krim, edhe shumë herë grat kanë hezitu për faktin që familja ka dashur me trajtu brenda për brenda familjes. Në ekspozitën që u hap me pikturat e të mbijetuarave, u kërkua që 14 prillit të njihet si ditë memoriale e tyre. Të njihet ligjërisht 14 prilli si ditë zyrtare, memoriale për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Sot disa prej jush, por edhe shumë gra të tjera në Kosovë, bashkëndjejnë e kuptojnë më së miri dhimbjen, trishtimin e zhgënjimin që janë duke përjetuar vajzat dhe gratë në Ukrainë, por edhe në vendet e tjera të botës. Pikrisht në këtë datë, Vasfije Krasniqi ishte ajo që raportoi publikisht për dhunën seksuale gjatë luftës. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Këtu e përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Miru pafshim.